Thotë Allahu Azza wa Jall, "Wala tubadhir tabdhira. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura." Allahu Azza wa Jall thotë, dhe mos bëni masraf. Dhe mos e çojni mallin, pasurinë e juve Poshtë, termat e poshtë. Mos e harxhoni sa s'ban, sepse thotë, masrafxhitë, shpenzuesit pa kontroll, janë vëllezër të shejtanit. Ikhwane shejatin, vllazën të shejtanit, qartë, ashiqar është ajeti kuranor. Këtë ajet, këtë fjalë, s'e ka thonë ai apo si, apo ky, e ka thonë Rabbul Alemini Allahu Azza wa Jall. O musliman! Si të bëjsh masraf, je bo vlla i shejtanit, e ke bo një vlla të ri, që e ka emrin dreq, shejtan, xhehenem, për të cilin thotë Allahu Azza wa Jall, "Wa kana shejtanu li rabbihi kefura." E thotë mos harro se shejtani i ka bo kufër Rabbul Aleminit. Allahu Azza wa Jall hem e krijoi shejtanin, hem ai i boni kufër. Veç sa mi thon ty të takon falënderimi, shukri o Zot, e shkoni bo, shkoi boni qufër. Ti veç sa me thon o Zot, ty të takon falënderimi që ma dhove këtë pasuri, çka bone? Bone qufrun nimet. E more pasurinë tënde e harxhove ku ban e ku s'ban. Me harxhu në haram, ajo qetër temë osht. Jo, jo, në hallall me harxhu, ama pa kontroll. Si o vllezër me harxhu në hallall ama pa kontroll? Shumë është me rëndësi këtë punë me ditë. Allahu Azza wa Jall, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, praktika e sahabëve, çfarë është o vllezër? A do me thonë hoxha kur thot mos me bo masraf me nejt unt? Jo, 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 jo. Hani. Allahu Azza wa Jall kështu thot, hani, kulu, washrabu, edhe pini. Sa ki nevojë me hongër, ha. Sa ki nevojë me pi, pi. Wala tusrifu, mos u bani masrafxhi. Mos blej ushqim ma shumë se që të duhet. A e dini çka statistika e ndërmarrjeve komunale që mirren me grumbullimin e bërlloqeve tona? Është statistika se 1/3 e ushqimit tonë shkon në bërllok. 1/3 e ushqimit tonë shkon në bërllok, gjuhet. Do me thonë se na shkojmë në market i blejmë tre najlona me ushqim, dy i ham e njënën e gjujmë në bërllok. Pse o vllezër? Pse o vllezër? Pse na ka myt kibri mendjemadhësia? O vllezër, na jemi qaj popull, qato musliman, qaj numër, që para 10 viteve Para 10 viteve, në krejt komunën e Çairit a ka qenë një supermarket a jo? E me një mahallë të komunës Çairit, promi numrova ishin 7 supermarkete të mdhaja, që minimum prej 1 milion deri në 2 milion euro kanë mall mbrenda. E kur të marrësh t'i numrojsh gjelltorët nëpër komunën e Çairit, do të habiteni. Me një lagje janë minimum 30 gjelltore. Me një mahallë, po flas, jo lagje. Me një mahallë, gjathtë e në të majtë, i ki deri në 30 gjelltore. A kënej tre najlona ushqim, 7 supermarketet mëdha janë me një mahallë, a këtu, super, a këtu katë kshirish gjelltore, njerëzit po hanë po pinë. Pse e blenë gjithë atë ushqim, kur po hajnë jashtë? Pse o vllezër, na m'u bo vllazën shejtonit me parën që i fitojmë me hallall, e di se populli jem fiton me hallall, për qatë ua tham këtë, me e ditë se janë harambasha, ju tham theni qafet çka dojni bëjni. Se harami kur ta myt dikan kështu ban, jo jo, populli jonë nuk është harambash, populli jonë është, është popull që ka frigën e Zotit. Ama, fatkeqësisht, kemi ranë këtë gabim. Ky popull është populli që më së miri ka din, din me fitu dhe ma hallall dinarin. Mundohet me mish e me shpirt, me fitu hallall. Rrin minus 20, ama fiton hallall, nuk vjedh, nuk rrejn. E shkatron shnetin e vet, nuk ban hile. Kësi populli kemi na. Kësi musliman jeni ju. Pse o vllai jem mi ble tre najlone e dy mi gjujt në gjubre? Pse ndërmarrja komunale mu anku? Thotë o hoxhë, na në komunalec kemi punu edhe ma herët, ama shtash kamioni s'po na e zem bërlloqet. Ma herët komplet Gazibabën me një kamion e grumbullojshmi një mahallë s'na, për një mahallë s'na del një kamion. Pytni vllaznit e juv që punojnë komunalec. Ato bërlloqe janë pare, o vllezër, dinar, djersë juv, që ju po e harxhoni, ama harroni se kështu bohesh vlla i shejtanit. E kjo sjellje çon deri në qufër, për çka thot Allahu tu fol për masrafin, thot shejtani i boni qufër Zotit, se masrafi çon në qufër. O vëllezër, një ditë kalojsha rreth zonës industriale dhe isha me një vëlla tha hoxhë këtu ka sholje 5000 euro tha. Pi 5000 euro të përpjetë tha ki sholje këtu. Çfarë sholje thash me hongër? Jo tha sholje për WC. Për banjo. 5000 euro? Po tha o gjonë kum renovu banjo 30.000 euro mas 2 vjetëve kum prish edhe njëherë kum renovu se ai me qatë punë mirët. Çka? Tha disa ka, nuk ka një e dy, shumë tha janë. Pse aq shumë ta zbukuroj banjon me vllajn e vet shejtanit ne aty. Me vllajn e vet shejtanit ne aty. E ajo është bizimen për muslimant. E nga ana tjetër, zenginat e tonë, pasonikët e tonë, aktrojnë edhe detektivat, fukarave. Ja jep 200 euro zeqat, lun masrapalla me zeqatin, edhe shkon e përcjell fukaran çka de blen në dyqan. I thot dyqanxhisë, të më jepsh tefterin çka blen ki ta shoh, mos po blen ki rastisht çokollatë, thu se haram është me hongër fukaraja çokollatë. Ti mos ja baj gajlen fukarajës, baje gajlen vetës si ki me i dhonë xhevap Zotit që ki bo 30.000 euro për hale. Atë gajle baje. Mos ja baj gajlen atij këtij, ti baje gajlen si ki me i dhonë xhevap Zotit që një nalon me ushqim e ki gjujt në gjubre, që shumica prej neve që ashtu jemi. Se ato kontat bërlloqeve sot e xhumoke, dilni. Dilni para xhumo e kshirni kontet e bërlloqeve, gjithaj ushqim, nuk i ze konta, si cila shpi ka një e kimi bo, s'po e ze. A o qashtu vllazni? Topi se lu. Çdo shpi ka një, bër, ka një kont s'po na del. Çdo mahale ka pas një kontejner, tash çdo shpi ka një kont. Pse? Pse edhe ndërmarrja komunale ka rënë hall, ka thonë këto, ki popull u prish, u bo masrafxhi. Drista deponia s'po i ze bërlloqet. Kriz me bërlloqe në Tetovë, kriz me bërlloqe në Strugë. Mendoni se rastisht janë këto puna. Po ka marrë azabi i Zotit, ka marrë smuja, epidemia ka marrë. Se kemi thy ligjin e Zotit, se s'po hamë sa na duhet. Duhet një buk, blej një buk. Një ditë para xhamisë, në oborr xhamisë Isa Beut, po ju tham disave, mos gjujni bukë në oborr se mledhen plumbat edhe e bëjnë pis oborrin. Tha hoxhë po na jet buka në shpi, po thash te shpia jote, tha s'um len shpi gruja. Po, qështu kur ta kur t'i frigësh grujës. Kështu, kështu na ndodh kur t'i ndrojmë pozicionet. Se gruja që ti në market e ti mush pesë kolica ti një duhet. E gruja të të blej dy buka ti duhet gjys buke. E kur t'jet me gjujt, hajde hoxhë s'bajna pis gja, oborrin e xhamisë, xhematit falet nëpër bagla. Po valla në katër sy mda s'guxoj tha te shpia me gjujt. E tash edhe në xhami s'guxon valla. Merre këtë bukë me gjithë bukë dil përjashtë. Edhe në xhami s'lon kështu. Ti kur si azgan në shpi tande në xhami alo ma icën na bosh. Na duhet mu bo azgona të qesës tonë, o, vlla, o vllaznit e mi. O musliman, a e kini vërejt se dita ditës çelen gjelltore të reja, pse? Dita ditës çelen supermarketa, pse? Dita ditës çelen butiqe, pse? Se shumicën e ushqimit që e blejmë s'na duhet, a e blejmë. Jemi bo tunt në sy, se kemi bo shok shejtanin. Jemi bo tunt në tesha, Blejmë tesha që nuk na duhet me hi nëpër shifonjerat e tona, nëpër dollapet e tona, shumicën e teshave që kemi nuk na duhet. A e veshmi njerë në vjet apo jo? A me i thonë bëjni gajret xhemat për dikan, kshirmi hoxhë ka dalë, ai njef ket, ai ki bo kështu. S'jam detektiv unë. Erifi ka zor, njani moj, ja shko shpi tonde, mos u mlodh. Epja vllajt ton shejtanit, si e mësu, maj si s'ki qef, me ja dhon vllajt ton musliman. O vllaznit e mi, vallaj kjo punë është e rrezikshme. Që kjo punë e, e humb bereqetin. A e kini harru porositë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka porosit kur të hajsh ushqim me mledh me bukë në fund ushqimin që ka mbet në sahan, jemekin që ka mbet në sahan, kur mas fundi e ki mledh jemekin që ka mbet në sahan. Pyte veten. A s'po i shihni se për ditë kemi smundje të reja? 90% të smundjeve, 90% prej neve që jemi smund që shkojmë doktor, çka na thot mjeku? Ma pak dush me majt, me hongër, dietë dush me majt. Pse? E kemi prish kantarin, po hajmë çka ban e çka s'ban, sa duhet e sa s'duhet. A s'o qashtu o vllazni? Se e kemi humbë kontrollën, na ka marrë përpara shejtoni, o vllezër. Se s'po ka kush po na e thot këto fjalë. Se na harrojmë se Allah ka me na pyt, si e fitove dinarin edhe si e ke harxhu. Ka me të pyt, a kini harru porosinë e Allahut Azza wa Jall i cili thot, edhe sadaka kur t'japsh, duhesh me dhonë me karar. Ej, sadakaja ibadet thot, me karar jepe. Wala tabsutha kull al-bast. Kështu thot Allahu Azza wa Jall edhe mos e çel dorën sa s'ban. Çele dorën sa duhet, losh diçka për nesër me dhon plus. Sa e sa probleme o vëllezër të tilla, masraf në rrymë, masraf në ushqim, masraf në veshje, masraf në shkollim, masraf në pushim. E shifni na vim pushimet verore dimrore, po na dalin nëpër Facebook për marre, kupton. Filan familja ka harxhu 50.000 euro këtë verë për pushim. Punë të madhe paska bo. 50.000 euro, tre shpia, tre fukara e kishin rehatu. E kishin bo, e kishin bo sa dush sene, që kishin mujt mu knaq me 10.000 euro si ma mirë. Ai pasonik o, ti me 1.000, ai me 10.000 kalon, nuk ka problem, pse ja ka dhonë Zoti, me 50.000, kjo është kibër mendjemadhësi. Çka janë shkaqet e kësaj? Sebepet kryesisht janë katër. E para kanë thonë dijetarët, E para është se e kalumja dhe e tashmja. Shumica e milionerëve tonë para 20-30 vjetëve janë konë hamallat e Uregurit. Po po e tham këtë se unë shkupjan jam këtu kum lind. E sot mundohet që me mish e me shpirt me tregu se ki kurrë s'ka konë fukara. Kibër. Jo be vllai mos harro se Zoti apet kthet në hamall të Uregurit. Ki me punu me kaci zall ki me mbledh. Sikur që s'ke pas bukë para 30 vjetëve, ta sill Zoti me kibër, apet mos kesh bukë me hongër, mos ki frigën e Allahut azza wa jall. Mos e harro të kalumën tënde. Mos e harro se ki nis me një kuti n'Bit Pazar. E sot mendon se ti ki ra prej qiellit që je bo i pasun. Mase as atë kuti s'ki me pas vend ku me vnu në Bit Pazar. Mase Allahu azza wa jall kur i merr mendjemadhit përpara, s'ka kush e ndal atë. Keni frigën e Zotit. Bëhuni pasonik modest, rini me musliman me vllaznit e juv dhe mos e harroni të kalumën e juve. Mos e harro se deri dje këpucë me bagla i ke pas. Mos mu ban mendjemadh, se mendjemadhësia e latë shkatron. Nëse idhnohesh, hiç s'ta du parën kurkund hiç, po ta tham katër sy. Banu burrë, ruje mallin tënd, harxhoje si kushi, jeto hapi si zengin, nuk ka problem, mos ban masraf. Mos u ban mendjemadh. E dyta, suhbetul musrifin. Mos u shoqno me njerëz që bëjnë masraf. Shoku masrafxhi të ban edhe ti masrafxhi. Edhe masrafi ta bje alkoolin, ta bje zinan, ta bjen komarin, ta bje idiotizmin, ta, ta bjen edhe kopracin. Vallahi billahi xhemat. Po ju tregoj një sen prej hasrës xhamisë Isa Beu. Një sen ta dini. Pak janë njerëzit pasonik që gjujnë 100 euro në hasër, që ai harxhon 100 euro ditën. Pak janë. Një apo dy na ndodh. E kum përcjell që 8 vite hasrën e xhamisë çdo herë e pys këshillin. Sa janë ka 100 euro? Sa janë ka 1000 dinar? Shumica janë ka 1000 dinar. Qato mesatar. Qato hallexhitë sikur ju e une. Që e ka dhonën ma shumti që ka mundësi. Sa janë ka 500 dinar? Shumica janë ka 500 dinar. Shumica janë 1500. Pak gjon ka 10 dinar. Pak gjon ka 100 dinar. Që tregon edhe ai fukaraja 10 dinar e kalon. Për mu vallaj qaj 10 dinar që osa 1000 euro. Pasha një zot shumë e vlerësoj. Ta dini se çdo herë bëj dua për qata. Çdo herë tham o Zot të jepi milion o Allah. A këtë shkërtin. Këto shkërta që dalin dhe ikin, e kanë parën në xhep, tham o Allah zbutva zemrën. Va ban nasip t'ja shofin hajrin dinarit vet. Se xhamia, islami, musliman të ecin para me ato apo pa ato. Do bëjni sabër sot. Ju thash, mos fol gjatë hutbës se kemi ngjit një tabëll të madhe. Ringo mu. Mos e kime bo vlla shejtonin. Mo mo mos unë s'kam qef ta bësh vlla shejtonin se vlla jem je ti. Unë s'të lo mu bo vlla i shejtonit. Se lejoj, s'mu me flit rahat. Rri ngo mu çka t'tham. Mos rri me masrafxhit. Nëse je i pasun, mos rri n'klubin e pasonikëve, hik largohu. Largohu ti e ki parën tonde, dinarin tond, familjen tonde, mos rri me masrafxhit. Mos e ki m'ja pa sherin vëllai jem. Shyqyr Zotit që të ka dhonë. E t'i boftë 10 milion, e 100 milion, e miliardat, veç vetëm na gëzohemi. Me masrafxhit mos rri. Hiqu prej atinve, rri me vllazit e tu që ja din kimetin dinarit, që të thotë m'dhem shpina sot që i fitova 1000 dinar, ta dish kimetin atij 1000 dinarshit. E treta, hubbu dhuhur, qallëmi o vëllezër. Qallëmi. Qallëmi është sebeb që ti me të bo vlla me shejtanin, me të bo vlla me shejtanin, me ta marrë nëpër kom dinarin tënd. Filoni ka shku në pushim 50.000 euro në 100.000 do shkoj. Filoni ka tre shpia unë di bli 4, hiç pa pas nevoj. Filoni ka ndru ulëset, unë dëshe ketë ko me gjujt në bërllok, ko me ble ulëse t'reja. S'i zonë kontët bërlloqet e tona. Pse? Mu tregu se kshyre çka bona. A vallaj, i thashu në javën e kalume. Kur s'na ka ndodhë me pas ma pak misafir. A sallonet për mobilje, për dit na çelet ka një e re. U mitëm tu ble mobilje. Kush ulet be në ato? Dreqi. Shejtonin misafir. Hajde dhe bujro ma ga dreq. Që kjo na ka gjetë, o musliman. Mos hajde me fëmijë se kemi mi shkoq, se të qallon. Mua me fëmijë se tepikin e kam kashmir, 1000 euro, 10000 euro, ku di sa i paska ble ai. Çka të vyn ajo ulsa, ai ai tepik? Ajo shtëpi e mirë, ai lluster i shtrenjtë nëse s'ka misafir. Çka të vyn be, dreqi, a ka shejtan ka me t'ardh. Eudhu billah. Ç'kjo na ndodh kur na të bëhemi qallëmxhi? E fundit, pasimi i qufarëve. Kina nis ato mi pasu. Kina harru shiltet e tona, i kina harru babat, baballarët e tonë si kanë hek, e kemi harru atë ketë shta shka, na kanë mbet, syni gjek, mi bo, mi imitu qufart. I laj ato çka të bëjnë na mas atinve. Shoqëria më e prish, më e degjenerume, që baba s'e njeh evladin, evladi s'e njeh babën, na i laj të qato lakmi. Shoqëri që gjysma janë bo pedera, na i la mas atinve me shku. Atë, ato mi përcjell. Çka kini pa mirë, o vllazni te ato? Çka shifni mirë te ato? As burrni, as njerëzi, as familje, as moral. Çka shifni mirë mi, për, mi përcjell ato? Meselet e grave, s'po muj me hi se shumë vllazni po ankohen. Lene be vllazni, gratë le të ankohen. Ato flasin për drejtat e grave. Unë habitna burrat kur flasin për drejtat e grave. Gratë le të flasin. Me i natë teme e di që shumë kushe do m'dalet e dera, e lash, s'po foli për masrafin që bëjnë gratë, mos po na ankohen disa meshkuj.